Ti më kone me që ti nisër nuk flenë ma, mu nuk bashkë edhe urtë, po bashkë e... Ti më kone me që me nuk flenë ma, nuk ndrën e urtë, po bashkë e shqipje të shikonë, edhe jam mërqymi tjetërit, si e lenë. Jo, shqipje të flejt. Se i të flejt, moje. Që kanë halin tim. Se i të flejt, është shqipje. Mje, po, më duke se... Qupi gjumi. Qupi gjumi dhe të fotja. O, fol ti, moj, shumë. O, po ti do më marrë qëmimi, noj qik. Qështë të jesë, jeshtë ti? A ti dhe jesë gjithë? Shtë ti, dhe të në qërë shtë ka fol, ka i me marrë ti? Qëpa fol? Kodër. Kom pijama, unë i pare kom. Pembe. U presë që ti mi blenë Alba nisën. Alba, hapi me një pijama nisën, edhe bronë sërë.